lirësa. A dhe vjen pesë u pa i gjumë, para menaj. Vesën e kom pas në shkollë, në klasë, ma nuk fletë. Ja, valla, lavdem ti ku kështë moshën e babës tam. Ti nje, falim derit. O, oh, King! Me mu s'ki mojt mu kon. Me janë shumë keq. Au, oh, a pet King. Ja, i qiki King i koka i razik shumë definitivisht. Pesat e dytin level. Me bendita. Kush i ka u bedham më të mirë? No, ne, falim derit. Prit, prit e vejt. Hajde. Kështë i ka më atë mirë, shëni mirë. Shëne? O, King! Kështë i ka dhëmë më atë mirë, a unë a vejsa. Te birë, te birë, halal ju. Vesa, vesa, more. I, ku më i si spica, dvili spici ti. Një ma shumë se sa unë e paska. O, ho, të lajë ma u dhe. Ja, marala, këta dhëmë janë. Këta dhe unë veç ato artistat në Hollywood i kanë, edhe unë, në Balkan. Ti, ni, ni. Ali Las Birnaut. Ti, ni, të unë, veç një person po më gjungë kësene. E vëlla, Kingi, Kingi, ku ka të shtoji. Ti, ni. Kingi, veç e ku shonë, se i tja përmeni, më nëspe marrë veç që i të dhe unë. A më vej sa boost matë mira, juuu, si ka boost. Ti lipi. Pse mare buza më rëkët të më hazaj me. Shuj bre? Ta hau gojen, më sëmë bëm film, ati më më tonë. Më sëmë që shto njeri. Po, më sëmë thuj shuj. Aroni këto. Shpëndan e lajven. Alfred Morta. Vjen që ato baba e me alti, tëk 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 tëk. Vjen me alti, veç une për hatër bab gjyshit nuk në zëjre orë. Vazhdoj më rojgjem, du me i të me lajtimi. Tërbonje. Ok. Du me i të dhejtë. Shumë i heshëm i shaka. E që shonë me fitu që të loj? E që kur shantë nuk i e. Pe vërej, sak pe di kush pe ha. Lejve dhe është fu të gjurë pa lidhja. A, guzojnë e gjujnë ato të tëtë. O, dhe është fu, që apo gjurë parfum? E, e, ajnë të guzojnë e gjujnë ato të tëtë. Këshere shka bëmët këto shte. Dhe është fu të të gjujtë me morë follower hejrë, sa bete a. Pe dione. Ku shku në duna me shku poshtë në restorant, se s'pas na bateri. Jo po dhe ti mu sotu se s'pas na bateri s'po mushet. Duna me shku shpej poshtë. Veç pak. Tu ushet pak telefoni. Hi, tini, tini! Në fund në i futi, pas qa familjen. Me, me, tini, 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 tini! Ja, ja. Qish në ma shtëroj be, a e paut pas të zotin, far stila në boni. A e paut qish në ma shtëroj. Opa, tini, tini, tini. Ha, ha. Në restorantin e kime në zemë, ja. Ha? Qish ku flenoj zemër nuk i te adapter për me mushte të po. E këmë haru dhe në Kosovë. A dhe të zemër për ma qënë maullin, sikur këto që si e ikim flogë në Zvicër, për isë... Oj, Ilirian, oj, zemërën të hëngësham, po që kim? Ngo, ngo, zemër. A dhe të për ma qënë maullin, sikur ka, së se janë shumica, po, o një 10% në Zvicër e Gjermani, si e ikim flogë të atje se shumë shtrejt, për isë në bëhën si Talibant, ka 5 mujtë dvinë, dvinë këtu e t'i ikin flokë ma lirë. Për t'ja shumë blej t'i adapteroj sa i mëra. Po jo, s'fa t'a ku me blej. Ta ma një karri. Hajt, mjera. Daha, daha. Ja bëjnë kja jo Lejlja Turka, daha, daha.
Po do je vin, ruaj nes. Po po shti do t'ja rres bo. Na le shti që t'loj, shti do t'a lim që t'rën loj, hec. Qfare që t'asht? Mu kam bo flok t'arush. Me quf qufa, po jo me quf qufa, unë zaro jas. Do të rrim. Jo, ne, jes, zero. Me quf qufa, zero, valla. A po më ndrejt zemë një ekspres, a më dau krit. Jo, si tham, një heri kom tham që ashtu gabova, se mas dëmejve si tham. Ose o vlaov, më vrausin. Jo këto të kësaj, që i ratë. E po shti se ta murmi një teren? Që asë një teren, asë una, asë te. E, kingi! Rriti, rriti. O, këku, e mur. E mura, e mura, qëf qëfin. Ja, se unë azmi, se unë i thamë shë që jemë, se i kom thamë një herë, thatë vjemë baba, i jemë shpi me alti. E unë? Po të unë azmi, ja. O prek. E unë një? Më kam pik me thamë dishka. Më se thuj. Os, cili baj, faminderit. Mini pizbit të danke. O milet e hajde kurdus. O nazmi, qish mi tha unë është që jenë? Hajde e shoto, mashallah, flutura me ka. Vesh që ma jep, iksimin jo, valla, iksimin sta jep. Voj, vejt, s'mu kam pigve me thonë t'i shka. Unë e tash mos më më thonë. Herë 88 vejt janë të më shujt. Jo. Mos a thuj. Jo, jo. Më të mështë se tani dhe baba jam pojtë dhe një keqë, së më lamë në me him e ty. A, një, në se. Ja, baba jo s'ka është me folë keqë për mu, se e ti farë gjallë, ja. Jo, valla, kur thotaj, do nga me ngu. Vila më blikit, unë farë pisë më sakë, së të si për të veznonit. Mani me më kësë u pek një gjemë, se më u tërbohu ba keçti. O gjemë. Qeka. Jo, besi i rritët. E që shpujat kjo loj e zajmër? E di që këmë e fitu te. Maneve më shkru një në kofë shqipur. O, nazmi, o, birë. Ja, besi pëni me pa kuptim. Jo, pa kuptim, pos... A mirë, baba jem, s'ka fol për ta, kur gja? Kur një s'ka fol baba kësaj për mu. Po po thonë nëse fol, nëse si po me ta dine. Daha, daha. O njerës, në momentin e fundi do një më marrë gjujt një puf puf. Quf quf, një puf puf, quf quf. Qa të bojmë, ra t'i thamë, mos t'i thamë. E si t'a fitoj, lojën, pje thamë. Puci!
Si ta fitoj lojën pa i thënë nuk e leu, bites. Pa me dhënë, s'ka me lojën. Okej. Uuuu, rëqëna, më zga bëni me fitu. Moni, moni, lejnë e të fitoj.